E ftoj Butrintin. Butrinti pra do të na flas për klubin Rotarian. Butrint, për ballë të ftuarve të kemi zgjedhur, pyetjet i bëjnë të ftuarit unë veç ju dëgjoj. Suksese. Para se të bëjnë pyetje, një prezantim të shkurtër, ndoshta do të ishte mirë për klubin. Përshëndetje gjithve. Atëherë sot kam privilegjin që të jem këtu në emisionin tuaj Ursul, që diskutojmë për një temë shumë të mirë, dhe ajo është shërbimi dhe aktiviteti i Rotaryt në Kosovë dhe në përgjithësi në viset shqipfolse. Shumë prej jush me siguri ende nuk e keni të qartë se kush është Rotary, por pashë edhe disa prapa skenës bisedum dhe ishin në ngjarje për aktivitetin Rotaryan, gjë që më gëzoi. Atëherë pa humbur kohë kisha më ju tregu pak a shumë që Rotary është organizata më e madhe shërbyese në botë. Kur them më e madhe shërbyese në botë, mund të pyesni, po pse më e madhe? Po ja, shumë e thjesht. Ka filluar në vitin 1905 nga ai themelues që ishte më herët nga Paul Harris, edhe prej atij viti deri më sot ka arritur që në gjirin e saj sot të kemi 1.4 milion rotarian anë kënd botës, të sistemuar dhe cilët veprojnë në 46.000 klube rotariane në mbar botën, të organizuara në 535 distrikte, dhe ato distrikte janë të organizuara në 34 zona. Edhe e gjithë Rotary ndërkombëtare menaxhohet nga një board prej 19 vetëve, ku kemi presidentin i cili menaxhon aktivitetin e Rotary. Pra kjo është Rotary si një organizatë dhe si një strukturë. Por shpeshherë na pyesin, a është Rotary organizatë humanitare? A është Rotary organizatë religjioze? Apo çfarë është? Në fakt, përgjigjja është shumë e thjeshtë. Rotary është për te një organizatë humanitare. Dhe në konceptin e saj, dhe në filozofinë kryesore të saj, është shërbimi për te vetës. Edhe quhet organizatë shërbyse. Por pse quhet organizatë shërbyse? Rotary ka 5 forma të shërbimit. Shërbimin në klub, shërbimin në profesion, apo në vokacion, shërbimin në komunitet, shërbimin në projekte ndërkombëtare dhe shërbimin për të fuqizuar gjenerata të reja. Okay. Këto janë 5 format. Shumë ndërkohë derisa ti ke folur apo derisa po flet, fotografit janë duke dalë në ekran. Besoj kjo pjesa e parë pyetje përgjigje vetës përfundoi. Tash mund të marrim nga një pyetje prej misafirëve. Komandant, keni një pyetje për Butrintin për sa i takon aktiviteteve të Rotary Clubit? Kur përmendet termi organizat, unë me automatizëm mendoj se ajo ka një vizion, ka një mision, ka objektiva dhe ka strategji se me arriti. Edhe më njëherë thëmë se cilat janë benefitet për popullin tim si pjesë e kësaj organizate, ata eksponent që përfaqësojnë. Okay, kjo është pyetja, cilat janë benefitet për popullin tonë? Sa një ku jam godet në shenë edhe e prita një pyetje të mirë nga ai. Dhe pyetja ishte shumë e qëllume. Po mundi me e po nga fotografi që të gjithën të busqeshur. Edhe të gjithën të busqeshur sepse kanë arrit me e kry një punë. Shërbimin në komunitet. Vullnetarizmi. Se cili për tëne përfatëson vullnetarisht vetën e ti në këtë organizat, edhe se cili për tëne është i përmbushur në profesionet dhe në jetë të tyre. Por ata se cili për tyre ka kuptuar që mund të bëjnë diçka më shumë për shoqërinë. Edhe këtë angazhim tonin e kemi fokusuar për mes Rotary. Çfarë bëjmë Rotary? Thamë shërbimi në komunitet. Qëllimi jonë është që një pjesë të kohës tonë t'ja dedikojmë në mënyrë vullnetare aktiviteteve në shërbim të grupeve të marginalizume, apo të shtresave të ndryshme, apo sektorve të ndryshme të shoqërisë. Marrim për shembull, kemi shumë spitale anë mbanë Kosovës. Mirë po shumë për tyre nuk janë të pajisura me pajisjet moderne të fundit të cilat nevojiten tani në mënyrë që me trajtu pacientin në mënyrë adekuate. Dhe ne çfarë bëjmë? Neve si klube në Kosovë, sepse jemi shumë klube në Kosovë, jemi 26 klube rotariane në Kosovë dhe jemi 16 klube rotariane në Shqipëri. Neve shkojmë e bëjmë një vlerësim të nevojave të komunitetit, në këtë rast për shembull shkojmë te qendra miksisë familjare dhe shohim se cilat janë nevojat e saj. Dhe po marr një shembull, një klub për shembull, klubi nga Gjakova, e ka pa që nevojë është mamografia. Edhe kemi bën një vlerësim të nevojave të komunitetit, kemi pa që ato gra nuk kanë se ku të bëjnë incizimet për mamografi.
Edhe kemi përgatitur një projekt nga personat kompetent brenda klubeve tona, edhe së bashku me miqtanë dhe me klubet rotariane ndërkombëtare kemi arrit që me marrë mbështetjen nga Fondacioni Rotary. Edhe kemi sjellë mamografinë i cili tani është në funksion edhe ju shërben pacientëve në nevojë. Një gjë tjetër, shumë për shkollave kemi parë anëkënd Kosovës, të cilat nuk kanë sigurimin e ujit të pishëm. Çfarë kemi bë? Kemi parë që shumë për shkollave kanë nevojë që ti mbështesim në atë aspekt. Një prej fushave të angazhimit të rotarianëve është edhe sigurimi i ujit të pishëm dhe nyjeve sanitare. Edhe një prej klubeve është klubi Prishtina ndërkombëtare, e ka bënë një prej projekteve më të mëdha në Kosovë, që quhet projekti WASH, projekti i ujit, edhe së bashku në bashkëpunim me klubet tjera rotariane nëpër Kosovë, ka arrit që të dërgojë në dhjetra shkolla ujin e pishëm, qoftë përmes puseve apo përmes sigurimit të tubacionit për sigurimin e ujit higjienik. Komplimenta. Faleminderit. Antigon, një pyetje. Je duke pirë ujit? Uji është burimi i jetës. Sidoqë të jetë, rezultati, përgjithësi puna e ujit është vetëm materiale apo ka edhe mënyra tjera se si e vendisoni popullin, edhe e vendisoni anëtarët të juaj që ndihma për të tjetrin është në fakt ndihma ndaj vetes. Faleminderit për këtë pyetje dhe në fakt përgjigjja është e menjëhershme, jo vetëm materiale, por është shumë dimensionale. Unë jo rastisht e thash janë 5 forma të angazhimit. Angazhimi në profesion, kërkohet që secili rotarian të veproj me integritet të plot dhe me etiken më të lartë në profesionin e vetë. Ushtrimi është në teatr, urna? E një filantrop altruist. Ne jemi, një pyetje shumë interesante. Pare tash se secili për tyne mund tash e vetën në format të ndryshme, por shkojmë nga filantropizmi dhe mund të kalojmë të prekim edhe njësa segmente të altruizmi. Shtu që mund të jetë edhe kombinimi të dyjave. Dyjën e një. Po dyjat nga pak. Ekonomist. Dyjat nga pak. Ekonomist. Po jo, ndalë jashtë a koncepteve të ekonomist. Okej, okay, faleminderit. Ushtrim? Realisht unë kom pas rastin me dëgju. Po si e rotarian, jo. Jo, si e rotarian, po kom pas rastin, si me thonë. Do tjetë shumë shpejtë. Por, si me thonë, në popull, së përfta special di, po të pjës ty për me diskutu, në popull, ka shumë teori konspiracionit për rotarian, dikur shto që jënë pjesë e Illuminati, do thonë që jënë pjesë e këtyne fri masoneris, apo na dëshmon të kundërtën, ose apo na konfirmon konspiracionit. E thash edhe ma herit, është një organizat shërbyse dhe në fundi shka përfatëson. Përfatëson një prej parimeve kryesore të njerëzimit. Shërbimin për te vetës edhe ndaj të tjerve. Na nuk jemi qenje që jetojmë vetëm, jemi qenje që jetojmë në shoqëri, të rrëthuar nga familia, nga shoqëria, nga kombi, përgjithësi nga njerëzimi. Andaj, qëllimi jonë është bazik, që disa njerëz të vetë përmbushur dëshirojnë, apo që kanë arritur në piedestal në profesionet të tyre, dëshirojnë që me mirë njoje t'ja kthejnë një pjesë të saj edhe shoqëris e cila i ka bërë në atë stat në cilin jonë. Dikush është një profesor i shuar, dikush tjetër është një piktor i shuar, tjetër është një ginekolog i shuar, tjetër është një ushtarak i shuar, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Pra, profesionist nga profesionet të ndryshme, të cilet e kanë kuptuar se jo çdo gjë sillet rreth vetvetes. Edhe ne ndihemi të përmbushur kur shohim dhe të tjerë të cilët përmbushen në forma të ndryshme. Dhe për ne shqiptarët, është shumë e thjeshtë, sepse koncepti i vullnetarizmit unë besoj që është në ADN-n e shqiptarëve. Na kemi një koncept shumë të thjeshtë apo një fjalë me cilën jemi rrit. Për mikun dhe të huajin, shtro bukë e kryp dhe zemër. Domethënë jepja ato të cilat ti i ke. Andaj për ne, si koncept ka qenë shumë i lehtë me e përqafu. Edhe për më tepër, edhe e madhja nën, e cila është nën e mbar njerëzimi, dhe vetëm një nën e mbar njerëzimi, dhe nën është nën shqiptare, sepse e thash, është në ADN-n tonë, është nëna Teresa. E ka thonë, jo të gjithë jemi të mbaruar që të bëjmë punë të mëdha. Andaj, secili prej nesh mundet me bë punë të vogla, por me dashuri dhe me zemër të madhe. Dhe secili prej rotarianëve bën këtë. Ema e ka një pyetje. Një njëri do donte të inkuadrojë në këtë organizatën tuaj, Rotariane. Si kishte qenë mundësia më e lehtë të inkuadrosh në organizatë? Ema, faleminderit që bërë këtë pyetje, edhe në fakt shumë vetë shtrojnë këtë pyetje. Na shkruajnë edhe në rrjetet sociale në cila, sepse secili klub e ka një faqe të vetën, ku i promovon aktivitetet e veta. Edhe na shkruajnë se si të bëjmë, dhe po më vjen shumë mirë që gjithnjë më tepër po zgjohet këshëria e njerëzve për të kontribuar. Është shumë e thjeshtë. Secili për jush këtu, plotësoni kushtet për me qenë rotarian.
jeni të dëshmuar në profesionet e juaja, jeni të dëshmuar në shumë aspekte, dhe një gjë, një element është kryesor, është vullneti I mirë për të shërbyer. Vullneti I mirë për të shërbyer në aktivitetet e klubit, kur diskutojmë për problematikat e ndryshme me cilët balafaqohet komuniteti jon, I cili na rrethon, dhe më thonë, një klub nga Gjakova me problematikat e komunës së Gjakovës, një klub nga Peja, apo Prizrenja, apo Prishtina, Mitrovica, Frizoj, Gjilani, e tjera, për problematikat e tyre. E balancu, se disa herë po e përmend Gjakovën, kështu. Po, I rashtu, sepse jam nga Gjakova. Edhe në fakt shumë bukur që e tha Resul, për shkak se edhe ne si Rotarian identifikohemi me klubet. Unë vin nga klubi Gjakova Qabrati, I cili është një nga dy klubet e Gjakovës. Dhe pasaj, ne jemi pjesë e distriktit të cilin po e formojmë tani, sepse neve kemi pas klube Rotariane, por nuk kemi pas distrikt. Edhe Të pasur I distrikt është shumë e rëndësishme. Pse është e rëndësishme? Sepse jemi në organet vendimarrëse të Rotary ndërkombëtar. Dhe thash më herët, Rotary ndërkombëtar është një prej organizatave më të rëndësishme në botë. Dhe pse? Është një prej themeluesve dhe kontribuesve në themelimin e organizatës së kombeve të bashkuame mas luftës së dytë botërore. Shumë shkurt me dy fjalë, me datën 19 do ta keni një kongres apo konferencë si e quani ju. Çfarë do të ndodhë aty? Në fakt konferenca është një prej aktiviteteve që Rotarin e bën jo vetëm kontribut ndaj shoqërisë, por është një prej aktiviteteve ku Rotarianët miqësohen, ku Rotarianët diskutojnë njëri me tjetrin, bën pjesë aktiviteteve rrjetizuese dhe në fund fundit ne I festojmë të gjitha të arritura që kemi bërë me projekte të ndryshme për komunitetin. Andaj me 10, 11 dhe 12 qershor ne do ta kemi në Prishtinë konferencën e cila është pararoj e krijimit të distriktit shqiptfolës Shqipëri-Kosovë, kur do t'i festojmë të gjitha rritje që kemi bo si klube anë mban qyteteve tona si në Kosovë dhe në Shqipëri, dhe po presim që të marrim dhe lajmin e mirë nga Rotary ndërkombëtar, sepse ne kishim në fillim të shkurtit edhe presidentin e Rotary ndërkombëtar, zotin Meta, I cili kur e pa progresin e madh, ne ishim në fillim të vitit Rotarian, se viti Rotarian fillon me një kurrik dhe përfundon me 30 qershor të vitit tjetër. Dhe kur e pa ai Elanin entuziazmin ton tha, Po nëse arrini numrin e caktuar, unë do t'jem garant për me arrit ju të bëri distrikt. Ne ishim më pak se 500 vet dhe tani me bindjet plot, thëmë dhe me krenari që kemi arrit që brenda disa muaj të jemi 1200 antarë Rotarian. Oke, okay. Faleminderit shumë, të urojmë shumë suksese. Kënaqësi që ju kemi këtu sigurisht, do t'ju kemi edhe Asi, momente tjera dhe të flasim për Rotary. Klubin me rëndësi është që ju të bëni aktivitetet mira për shoqërinë.